Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Nëse vuani nga ndyra e tepërt në gjak, atëherë kë lëngë është shpëtimi juaj. Presjoni lartë i gjakut ose hipertensioni, ndoshta kur forca e gjakut që rrjedhë në përre e në tuaj atë gjakut është vazhdimisht shumë e lartë, Kjo mund të sjellë të ndosje shtest e gjakut të zemrës dhe të, të organeve të tjera si truri, veshkat dhe syt. Nëse keni presion të lartë të gjakut, ullja e ti, qofte dhe në një sasit të vogël, do ju ndihmojë në ullën e rezikut të një sërë probleme shëndetsore. Bërja e ndryshimeve të shëndechme të jetës, ndihmon edhe në ullën e niveleve të lartë të sheqerit në gjak. Një ndryshim të tjilë të rëndësishë mund të sjevë edhe në djetën të të përgjithshme. Personat të cilët ka në presion të lartë të gjakut duhet të kenë më shumë kujdes kur bëhet fjala për dietën e tyre ushqimore. Ushqimet e skuqurat të kripura ose pikante mund të shkaktojnë edhe një rritje të presionit të gjakut. Shmang një ushqimet të badëshiruar edhe ushqimet që përpunohen, pasja do janë të larta në kolesterol dhe në natrium. Ushqimet me natrium të larta prishin e kulibri në ujtë në trup dhe ushtrojnë presion në enët e gjakut gjë që nga anë tjetër pengon rrjedhjen e gjakut në mënyrën e duhur. Mbajtja e një diete miqësore me presionin e gjakut mund të ndihmojë në mbajtjen e presionit të gjakut brenda dispozitave shëndetësore. Në një mënyrë të tillë mund të përfshini në dietën tuaj edhe lëngun e freskët të shegës. Shegët janë të pasura me lëndë ushqimore si folati, vitamina C dhe kanë vetitë të mira antiinflamatore. Lëngu i shegës përmban antioksidan në nivellet të larta, më shumë se lëngu i frutave, gati tre erë më shumë se qaj i shil. Studiuesit rekomandojnë një dozë prej të paktën 220 ml ose një filgjar në ditë për të ullur presionin distolik të gjakut. Mendojë se lëngu i shegës mund të blokojë ose të nga dalësoj nërtimin e kolesterolit në arterje duke parandaluar rezikmet të lartë të, të sëmundjeve të zemrës mundohuni të konsumoni vetëm lëngë shegjet të pastrydhur, pashtuar sheqer. Sheqeri shtohet më shumë kalori në lëngë, që që redukton përmirësimin e shëndetit të zemrës. Nëse shegët nuk janë të disponueshme ose dëshironi të bini edhe lëngjit të paketuara, atërë kontroloni etiketën për të siguruar që jeni duke pjerë lëngë të pastrë shegje dhe jo përzirje të lëngjive që përmbajnë edhe sheqerna të shtuar përveç përfshirje se ushqimeve të shëndechme në ditën të uaj, si që është edhe lëngu i shegës, duhet të reduktoni sasin e kripës që hani, të reduktoni konsumimin e alkolit, të umbis në pesh nëse jeni mbi pesh, të reduktoni sasit e kafeinës dhe të ish dorë edhe nga duhani nëse e pini. Merë një pako për të menduar se cilë është arsyheja e stresit uaj. Pasit të dini se qfarë shkakton, mendoni se si mund të eliminoni dhe reduktoni stresin. Meditimi, yoga, të tërvitja ose aktivitetet të përdiqme mund të ndihmojnë në përmirësimin e gjëndjesuaj dhe problemeve që mund të kanose në shëndet. Por lëngu i freskët nuk kap se tjetë të gjithmon i mbushur edhe me lëngjë dhe tjera të shëndechme. Lëngu i shegës përmban edhe 100% fitokimikate dhe fruti i shegës është përdurur prej mira vitër si një ilaqë për shëndetin të uaj. Shegët janë ngrënë gjatë gjithë historis dhe përfitimet dhe tyre shëndetësore janë të mëdhaja. Në ditë dhe sot me lëngu i këti fruti është pjesë përbërëse e popularizimi të dietave të shëndetshme. Farat e shegës marri nuancat të tyre të kuqe, të gjalla dhe polifenole. Këto kimikata janë antioksidant shumë të fuqishë. Lëngu i shegës përma nivele më të lartat antioksidantve se shumica e lëngjeve të tjera të frutave. A i gjithashtu ka tre erë më shumë antioksidantë se sa vera e kuqe dhe qa i eshin. Antioksidantët në lëngu në shegës mund të ndihmojnë në eqin e në radikaleve të lira në mbrojtën e qelizave nga dëmtimi dhe zvoglimi inflamacionit. Lëngu i shegës ka edhe më shumë se 20% të kërkesës u editore për vitaminës të cërë. Vitamina C mund të prish edhe kur pasterizohet, prandaj zgjidhni lëngun e shegës në shtëpi ose të freskët për të përfituar sa më shumë lëng ushqyese. Lëngu i shegës mund të ofrojë mbrojtje ndaj sëmundjeve të Alzheimerit. Antioksidantët në lëngu në shegës mund të ofrojë në përqëndrimin e lartë dhe besohet se pengojë në progresin e sëmundjeve të Alzheimerit dhe mbrojë në kujtesën tuaj. Lëngu i shegës mund të zvogëlojë inflamacioni në zorë dhe të përmirësoj e tretje. Mund të jetë i dobishëm për njerëzit me sëmundje kronë kolit ulqëroz dhe sëmundje të tjera të zorve. Nëse keni besim dhe kërkim, kontraktoni edhe lëngu në shegës në ndihme në mënyrë që të përmirësoni shëndetin tuaj. A i ka veti të mira anti-inflamatore. Lëngu i shegës është një anti-inflamatori fuqishëm për shkak të përqëndrimit lart të lartë të antioksidantëve mund të ndihmojnë ulen e inflamacionit në të gjithë trupin dhe të parëndaloj stresin oksidativ nga dëmtime. Shegët janë të mira edhe për artritin e reumatoid. Flavonoidet në lëngu në shegës mund të ndihmojnë në blokimin e inflamacionit gjë që kontribu në arterioskleros dhe dëmtime të sëmundjeve. Lëngu aktual është duke ofruar shumë përfitime të mira edhe për shëndetin e kockave. Shega mund të ofruar një mbrojtje më të mirë për zemrën. Lëngu i shegës është një lëngë shumë i shëndetshëm për zemrën, duke qenë se nëse mbron zemrën dhe arteriet, studime të vogla kanë treguar se lëngu përmirson rritjen e gjakut dhe i bën arteriet të bëhen më të shëndetshme. Mund të ngadalësojë gjithashtu edhe rritjen e pllakave të grumbulluara të kolesterolit në arterie. Por shega mund të reagojë negativisht me presionin e gjakut dhe ilaçet e kolesterolit të lartë. Presioni i gjakut Pirja e lëngu të shegër shdo dit mund të ndihmojë gjithashtu edhe në ullje e presionit të gjakut si stolik, një përmledhe gjithë përfshirë se e provuar dhe e kontroluar rast të deklarojë se ishte e dobishme në shëndetin e zemrës përfshirë edhe lëngu në shegër duke ke o konsumuar shdo dit. Midis vitaminës C dhe ushqyësve të tjerë që rrisin imunitetin si vitamina E, lëngu i shegër shkundë të parandalojë së mundje dhe të luftojë infekcionet. Shegjët gjithashtu janë të regues antibakterial dhe antiviral edhe ato janë duke o studuar për efektet e tyre kundër infekcioneve dhe viruseve të zakonshme. Përveç vitaminës C dhe vitaminës E, lëngu i shegës është një burim burimi miri folatit, kaliumit dhe vitaminës K. Pavarësisht nëse vendosni të shtoni shegë në djetën të uaj ditore, ose thjesht ta bëni atë, duke konsumuar er pashere, kontrolloni etiketën për të siguruar që është 100% edhe lëng i pastër. Pirja e një gote me lëng shege në ditë mund të përmirësojë mësimin, kujtesën dhe mund të përmirësojë performancën e trurit. Shega gjithashtu mund tjetë shumë e dobishme në qëndrueshmëri dhe në performancën fizike. Lëngu i shegës, i panxarit dhe i qërshive mund të përmirsojnë edhe performancën sportive. Lëngu mund të ndihmojë në uljen dhe në hidratimin e performancës, në rikuperimin e forcës, gjithashtu ul dëmtimin e oksidativit të shkaktuar edhe nga ushtrimet e forta fizike. Shegët mund të ndihmojnë edhe kundër diabetit. Shega është përdorur tradicionalisht si një përbërje kundër diabetit në lindjen e mesme dhe në indi. Dërsa ende nuk dijen shumë për efektet e shegës në djetë, ato mund të ndihmojnë në ullje e rezistencës në insulinës dhe ullje e sheqire në gjatë. Shekët mund të ndihmojnë në kundër inflamacioneve dhe infekcioneve bakteriale dhe atyre kërpullore. Përbërjet bimore të shekës mund të ndihmojnë në luftimin e mikroorganizmave të dëmshëm. Për shëmbull ato kanë të reguar për të luftuar disa lojet të bakterieve të cilat mund të rrisin efektin e bakterieve dhe kërpullave në organizëm. Shega ka një profil të gjërë ushqyës, një filxan me farat e shegës dhe lëngu e saj mund të përmbaj 7 gram fiber, 3 gram protein, 30% të kërkesës ditore për vitaminën C, 36% për vitaminën K, 16% për folat, 12% të kërkesës ditore për kalju. Gjithashtu ato përmbajnë edhe vetëm pak kalori. Shegët me të vërtet janë të mira për shëndetin të uaj, por duhet gjithmon të dini se si ti përdoni pa exageruar e exageruar përdorimin e tes shumë të tyre. Studimet të më pashme mbi rolin e lëngu të shegës kanë vequar rëndësi e tyre për shëndetin e zemrës dhe për qarkullimin e gjakut. Kjo superfrut lufton edhe disa probleme, si që janë edhe ato të kockave. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bonit like dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtetu.